Janë duke pastruar të gjithë hapësirat e shkollës që sa më shpejt të bëhen gati gjërat për vitin e ri shkollor. Shkolla 25 maj në Asambek të Shkupit, sipas drejtorit, është e gashme për 1 shtator. Ai siguron që shkolla është e dezinfektuar e tëra, si dhe klasat janë gati për të pritur nxënësit. Shkolla është gati për pranimin e nxënësve për vitin shkollor. Jemi në fazën përfundimtare të pastrimit dhe dezinfektimit të shkollës, meqense shkolla jonë ka qenë bars kryesor i krizës së shtabit që ka qenë për Asambegun. Me sukses e kemi mbaruar të gjithë pastrimin dhe jemi në fazën përfundimtare ku i presim nxënësit me 1 shtator në shkollë të gatshme për pranimin e tyre. Godina e kësaj shkolle për 2 javë rresht ka qenë në shërbim të ekipeve të emergjencave dhe atyre humanitare, të cilat nga këto hapësira koordinuan shpërndarjen e ndihmave dhe për banorët e prekur nga vërhimet e 6 gushtit. Me që shërbeu për këtë qëllim, mia veta hyjnë e dolën aty dhe pati nevojë për pastrim të detajuar. Pastruesit po tregojnë se sa punë kishte. Ki vit i pastrimi tash ma i veçanë, se kemi pas ma shumë betonina, loq. Besoj që neri gjumon e krimi këtë general të bomi për. Para disa ditëve, shkolla periferike 25 majt ishte domoluar nga personat të panjohur, por si pas drejtorit, këto hapësira kanë filluar të regulohen për 1 shtatorin. Edhe ajo është gati, i kemi renovuar bankat dhe karike që kanë qenë të thyra, tash me të bënë desinfektimin e mbrendshëm, sepse ka pasur shumë materiale të derura aty dhe ndryshme, edhe brenda 2 ditëve do të jetë gati edhe shkolla për pranimin e nxënësve dhe shkolla periferike për pranimin e nxënësve me 1 shtator. Drejtori i shkollës tha se zgjedhje ka edhe poroborin e shkollës, i cili shorbeu si vend për grumbullimin e mbeturinave që u sillën nga shtëpitë e vërshuara në Asambek. Në shenjë solidariteti për katastrofën që pësoi ky rajon, një shoqat nga Zvicra solli 100 çanta në pajisje shkollore për nxënësit e kësaj shkolle.